Çka po do apo kupton këto apo mund të më morë vesh me Remzien? Po ndimaj, çështë po do të më dhon vetë uj, vetë bukë, nuk din vetë më hunger. Ju a? Vesh unë kur të marraj. Ku a nuk din as më hunger vetë. Ja. Remzien apo ja vën kamerës me dur. Gjina, po. A ki uniformën e UÇK-s mrena? Po. A mujna me një me po, hajde. Hajde kamera. Gjina, që dhe këta e këm ble për Bajram. Hajde, ble. Hajde. Qëre? Që? Uniformën e ushtrisë lirëmtare të Kosovës e paska këto, a? Që? Që edhe këto, a, bravo. Qëre pancerin? A kje? Shpinja pas ka regullu, mira Lili. Qëre? Qëre këto, blet? Qëre? Qëre kapuqët? Hedhin atë mund në shmiqë, bëbada. A dhe mja shohën e paske... Kjo është dhëma ku... Flenë ti me Osmonin? Jo, për me lollën për flenë, aji për flenë atë unë ajtë. Po, a? E, ti me Remzien qëto, a? A? Ti me Remzien? Po. Aha, okej. Qëja, pa e këqyrë vlovem, hej! Po, hajde! Qëre që këmë bunjat për gjorë, qërë gjinë që përna bina arqe. Pa s'kam prun njerës t'arqe. E, zot ish për bleth. E, ham për lep i zotit. Hajde, dojmë të kjo dhuma tjetër për në thirë Remzia që ka për dojmë në khadzu, edhe këtu e pas ka dhe mja shorin. Hajde! Po, që? Dhe të halil të srati. Po të, e, blen, ako, Remzia ape puth halilin, ape puth! Qafe, qafe! Për dënë Halil Gastrotin shumë. Edhe atëm në Madonin, ha? Në në të postin njëherë, bre. Jam ka maru shpijin, bravo. Hajde, do. Që atëm një shorë dhe kënej? Kë kështë? Që atë? E, afru të kuzhinë, hej. Adim, bua dhe në tonë. Hajde, blen. Hajde, hajde, sevdije. Hajde, blen. Remzije, hajde qëto. O, ullë, ullë, Remzije. Parë të dune, Halil Kasatin, parë. Po, a? Parë se ju ka limu jetima balkonit këtë. O, e vërtet. Ju ka limu dhe jetima dhe ju e paska ndër e shpijen për mërkulli. Po. Zote e rujt e shpërblet i nështë nejtë hoqës. Allah e shpërblet, zote e rujt. Ishola e bjen zote hanë me lukë dukotet, ishola. Amen. Ja bjen zote guhen edhe vojset edhe kësoj, mërë Allah njërë që përluta. Se Ramazan është. A bja vëni kamires me durë që atje edhe pyrbojmë apel, edhe mesaj, edhe përësi gjithë shikuzve, kush është përësi të lukës, t'i dalin dim kësoj familje, me aqë sa kanë mundësi, me që jemi dhe me thonë tashtë edhe në përfundim të muaj të bekuar të Ramazanit, kush ka mundësi me edhe në vitrat, apo me indimu kësoj familje, bën mirë se vërtit, parë duke shkujnë dëmë. Vënja me durë se vdije edhe... Selam aleikum tonë, bëna tona, Allah ju është për brept. Amen. Falemdhije shumë se vdije. Hajde, falemdhije shumë. Aleikum selam, ju bënë këtë dhe selam atona. Hajde, falemdhije, falemdhije shumë. Falemdhije. Falemdhije, hajde, vënja me durë. Allah ju është për brept. Amen edhe juve, falemdhije shumë, falemdhije. Hajde, falemdhije. Hajde, falemdhije. Falemdhije shumë. Shikus të ndërruar e potë edhe vetë gjendin e familje së Osman Demës, nga fshati Zaskok, gjithë ju që keni mundësi të dilin në ndim kësoj familje. Faleminderit shumë që në ndëqet, i lam shikusit me pomje, ka që ishte përsët nga përësia lukës në fshatin Zaskok.